Miqtë dashur, jemi rikthyer tani në studio për të filluar bisedën me mysafir të ftuar. Nesër në vendin ton pritet të zhvillohet për herë të parë samiti mësimit tërheqës, që do të organizohet në bashkëpunim mes American School of Kosovo dhe Drejtoratit Komunal për Arsim. Për të na treguar pak më shumë rreth këtij samiti, çfarë do të ofrojë ky samit dhe cili është qëllimi i organizimit të këtij samiti, ne kemi ftuar në studio zotrin Rehill, drejtor menaxhues në LID, dhe Erëblir Kadriu, këshilltar në American School of Kosovo. Mirëmëngjesi, good morning and welcome. Good morning, thank you. Mirëmëngjesi, Erëblir. Do ta filloj me ju. Është për herë të parë që organizohet një samit i tillë siç është ai që do të zhvillohet nesër në bashkëpunim të American School dhe Kuvendit Komunal. Fillimisht na tregoni cili ishte qëllimi i organizimit të gjithë këtij samiti. Ideja e organizimit të kësaj konferencë apo samiti kosovar të mësimit me moton mësimit të tërheqjes është që të ofrohen mundësit mësimdhënësve nga Kosova që të shkëmbejnë përvojat e tyre me mësimdhënës tërkombëtar. Jo me dhe më tepër, jo të mësimdhënës, po dhe profesionistë nga fusha e arsimit që kanë përvojat të ndryshme në aspektet të ndryshme të edukimit. Kjo na mundson që me ardhjen e disa ekspertëve profesionistë të ndryshëm, siç është edhe JT njëri prej tyre, që përvojat e tyre t'i bartin tek mësimdhënësit tonë, edhe pse jo që të mësojmë diçka të re, praktikat e mira të cilat funksionojnë atje. Mendoj që kjo është një mundësi e mirë edhe për shkëmbim brenda Kosovës, pasi që është e hapur për gjithë mësimdhënësit e Kosovës, kështu që mendoj që ka shumë gjëra të mira edhe brenda mësimdhënësve në Kosovës, kështu që kjo është një mundësi shumë e mirë që të shkëmbejnë informatat dhe përvojat e mësimdhënësit tonë në Kosovë. Samiti është i hapur për të gjithë, edhe pse ka qenë një procedurë e regjistrimit që disa javë, për ata që nuk janë regjistruar ende mund të vinë, fillon siç e përmendet edhe ju nesër, është 3 ditë, prej orës 8 në mëngjes deri në orën 3:30. Është tek shkolla amerikane e Kosovës në Prishtinë, tek Newborn. Po. Pra në kuadër të këtij samiti apo kësaj konference do të ketë prezantime, do të mbahen punëtori? Samiti fillon, 3 ditë samitit fillojnë me sesione kryesore të temave të ndryshme. Njëra prej temave është edhe atë që JT e ka për mësimdhënësit profesional. Pastaj ndahen workshope apo në punëtori të ndryshme të lloj-llojshme. Janë diku po saktësisht 25 prezantues të temave të ndryshme, qoftë sesioneve të ndryshme apo workshopeve të ndryshme, prej aty 25, 7 janë nga Kosova, shqiptar, ndërsa të tjerët janë jo shqiptar, kryesisht amerikanë. Po, në trajnime do të kenë mundësi të kalojnë të gjithë ata mësimdhënës që vinë për të qenë pjesë, apo është bërë një përzgjedhje? Jo, kjo është e hapur. Ne mundohemi ta kemi këtë karakterin gjithëpërfshirës. Është e hapur, edhe pse gjuha zyrtare e trajnimit është gjuha angleze, do të ketë përkthim simultant edhe konsekutiv për ata të cilët kanë nevojë për një gjë të tillë. Domethënë, është e hapur për gjithë, thashë edhe më herët, edhe për ata të cilët nuk kanë pas mundësi të regjistrohen paraprakisht, domethënë mund të regjistrohen si kemi on door, tek dera, dhe të vinë aty dhe të marrin programin dhe të ndjekin sesionet edhe workshopet. Mirë. Pra, ne kemi edhe një profesionist kësaj fushë, një ekspert kësaj fushë, pra është zotri JT Rehill, drejtor menaxhues në LID, i cili do të ndajë përvojën e tij me të gjithë mësimdhënësit kosovar të cilët do të jenë pjesë e kësaj konference. Besoj se ka qenë këtu dhe e një pak a shumë këtë sistemin të cilin e kemi ne, sistemin arsimor. So you were, as one of the guests, will be exchanging your experiences and talking to the teachers of Kosovo. How much, or I hope that you are familiar with the context of the education of the teachers here in Kosovo. Somewhat familiar with the context here. I'm getting more familiar. I'm asking a lot of questions, but really I work with a lot of international teachers as well. And actually it's sort of, I think the same idea, the same things teachers face here are the same things they face everywhere, which is really caring most about students and helping them learn. Kam pak njohuri për kontekstin këtu, mirë po jam edhe duke mësuar, mirë po kam përvojën me mësimdhënësit ndërkombëtar, edhe besoj që disa prej përvojave apo disa prej sfidave apo çështjeve janë të njëjta me të gjithë mësimdhënësit kudo në botë. Ajo kryesorja është që të kushtojmë një vëmendje të kujdesim për nxënësit apo studentët tonë.
Pra, këtu në përgjithësi, mësimdhënësit do trajnohen për reformat e reja, apo jo? The teachers in general will be trained about the new or reforms or new approaches to education. Is that correct? My part actually is going to be twofold. I'm going to be delivering the opening keynote tomorrow, and really what I'm going to aim to do is get everybody into the mindset of learning. The idea is engaging learners, but that doesn't just mean students. That means teachers, that means the whole community. And teachers as an integral part of the community need to recognize that their role is actually to embody learning. So that's what I'm really going to end up focusing on. Unë roli im është i dyfisht, nesër do ta kemi sesionin kryesor, që do të jetë për mësimdhënës, edhe pse moto e këtij samiti është mësimi i tërheqës, kjo nuk do të thonë që mësimi vetëm për nxënës dhe student, por edhe për mësimdhënës, por edhe për anëtarët e komunitetit. Rëndësia e mësimdhënësve në arsim është jashtëzakonisht e madhe dhe për këtë do të përqendrohemi nesër në sesionin kryesor, por edhe në workshopin e dytë që do të ketë gjithashtu edhe nesër. Yeah, I'm really going to try and answer 3 questions for everybody in the morning to inspire them. First, how do we learn as human beings? How do we learn as adults? And then, how do we really learn as teachers? Do të mundohem që të përgjigjem në 3 pyetje nesër. Si mësojmë, si ne si qenie njerëzore mësojmë, si ne si mësimdhënës, edhe si mësojmë ne si familje apo si student. Mirë. Në bas asaj që ju keni parë këto, apo keni dëgjuar edhe pse thatë që nuk keni pasur kohë që të familiarizoni me sistemin arsimor në Kosovë, cila mendoni ju se është mënyra më e mirë për ta bërë mësimin tërheqës, pikërisht për këtë edhe mbahet kjo konferencë? Based on what you know, although you said you might have a limited information about the context, what do you think that is the best approach for engaged learning, as is the motto or the goal of this conference or this summit? Çfarë duhet kemi parasysh? So what we should keep in mind? Absolutely. All learning is personal. Everything happens one individual at a time. Çdo mësimdhënie është e personalizuar dhe ndodh çdo individ në kohë. I think the most important message that I deliver to any teacher or can help any teacher come to is to understand that it's the individual relationship, teacher to learner, that matters most in any context. Mesazhi kryesor që zakonisht jep mësimdhënësve është që ajo që është me rëndësi në çfarëdo konteksti në mësimdhënie është kjo marrëdhënia individuale që një mësimdhënës e krijon me nxënësin apo me studentin e tij apo saj. And teachers face challenges from inside and outside in every system around the world, and the most critical changes that take place always happen in the classroom, one-to-one, teacher and student. Sfidat e mësimdhënësve janë të llojshme nga brenda e nga jashtë në çfarëdo sistemi. Mirë po ajo që është më kryesorja është ajo marrëdhënia që ndodh, që zhvillohet në klasë në mes të një mësimdhënësi apo mësimdhënëse dhe studentët apo nxënësit e tij apo saj. Mirë. Diçka tjetër rreth prezantimit që do ta ketë nesër? Anything else you would like to add about the presentation that you're going to have tomorrow? I have no. Actually, I think I'm doing a second one in the afternoon, and that I'm actually a little more concerned about, because that one is actually going to focus on how do we develop the skills in our students that they're going to need to survive in a world that we can't predict. So looking towards the future with 21st century skills, what will that look like within this context? And that will be a great learning experience for me, because a lot of that is going to come from the teachers. Në pjesën e dytë pas dite kemi një workshop tjetër, e cila do të jetë pak më sfiduese për mua, është të mundohemi që të analizojmë se si të mësojmë nxënësit dhe studentët aftësitë, apo aftësitë që atyre do t'i duhen në përgatitjen e shekullit, në sfidave të shekullit 21, sfidat që ende nuk i dimë cilat janë. Kjo do të jetë një përvojë interesante edhe për mua, pasi që do të jenë shumë rëndësi inputi apo feedbacku që e marr prej mësimdhënësve apo pjesëmarrësve. Po, Erëblir, edhe ju do të keni një prezantim për gjatë këtyre 3 ditëve. Na tregoj pak më shumë për prezantimin që do ta kesh. Prezantimi im është të dielën, është në një prej workshopeve ku ka të bëjë me edukimin ndërkombëtar, trendet dhe mundësitë e ndryshme cilat ekzistojnë për mësimdhënësit nga Kosova dhe për studentët. Ky është një prezantim që vjen në kuadër të American Advising Center apo qendrës amerikane për këshillim, e cila është brenda shkollës amerikane, që ka për qëllim promovimin e sistemit amerikan. Domethënë, gjatë këtij prezantimi do të flasim për
përvojat e mësimdhënësve dhe studentëve në studime, qoftë për avancime profesionale apo avancime akademike, cilat janë ato mundësi, apo edhe më rëndësi, cila është procedura që ato mundësi të arriten. Fatmirësisht, numri i studentëve që studiojnë në Amerikë me bursa është rritë në Kosovë, kështu që shpresa jonë është që, domethënë, një trend vazhdohet që të jepet mundësi studentëve, po dhe mësimdhënësve për zhvillimin e tyre profesionale. Prandaj, edhe e mira e mbajtjes së këtyre konferencave, këtyre samiteve, është ofrimi këtyre trajnimeve dhe mësimdhënësit që kalojnë për trajnime më të shumta, po dajnë edhe më të përgatitur. Domethënë, rëndësia e trajnimeve, kjo është një kombinim i trajnimeve ndoshta të zakonshme apo tradicionale, pasi që ka prezentime, workshope, ligjërata të ndryshme. Domethënë, është një mundësi që takosh një spektër të ndryshëm të njerëzve nga fusha arsimit, kuptohet, qoftë aty vendor, po dhe edhe ndërkombëtar. Mendoj që ka diçka për secilin mësimdhënës në Kosovë, nëse jo diçka praktike, atëherë s'paku informata të cilat mund të jenë dobishëm për ato apo për ato, apo për nxënësit dhe studentët e tij apo saj. Po, japim pak detaje për të gjithë ata të cilët po na ndjekin dhe nëse kanë dëshirë të jenë pjesë e kësaj konference. Çfarë do të ketë ditën e parë, ditën e dytë, ditën e tretë? Pikërisht, domethënë ditën e parë, 3 ditë fillon prej orës 8 në mëngjes dhe diku deri në ora 3:30 pas dite. Në ditën e parë, domethënë është premten, është sesioni i Dr. JT, pastaj ndahen workshopet e ndryshme. Me vërtet ka lloje të ndryshme të workshopeve, mirë po prej temave të ndryshme, duke filluar prej zhvillimit profesional të mësimdhënësve, ndikimin e teknologjisë në mësimdhënie dhe në mësimdhënie, shkrimi dhe mendimi kritik, pastaj diversiteti se si diversiteti ndikon në mësimdhënie, metodat të ndryshme bashkëkohore, domethënë konferenca apo samiti fillon të nesër, të premten, domethënë me një hyrje prej drejtoreshës të shkollës amerikane, po dhe drejtoreshës së komunës së Prishtinës, drejtoreshës së arsimit të komunës së Prishtinës, e cila janë bashkëpartnerë në këtë organizim. Po gjithashtu do të ketë edhe prezantime prej aktorëve nga Kosova, për shembull përfaqësues të qendrës për arsimit në Kosovë, KEPS. Do të kenë 2 prezantime. Do të ketë një lajmëri e madhe të prezantimeve, ashtu më herë do të ketë diçka për çdo kohë. Mirë, do të jetë interesant, prandaj të gjithë ata të cilët janë të interesuar, pra ende ka kohë, do të mund të prezantohen edhe tek dera një regjistrim që do të bëhet shpejt e shpejt dhe do të kemë mundësi të ndjekin të gjitha këto të cilat ne i biseduam. Të premten, të shtunën dhe të dielën, duke filluar për orës 8 në mëngjes, të gjithë janë të mirëardhur. Samiti apo konferenca mbahet, thamë edhe më herët, në amfiteatrin e shkollës amerikane, që është tek Newborni në Prishtinë. Mirë. Zoti Rehill dhe Erëblir, faleminderit shumë për kohën që fuar për ne dhe për shikuesit. Shpresoj se do të kaloni mirë për gjatë këtyre ditëve sa do të mbahet samiti mësimit tërheqës dhe uroj që të dalë ashtu siç ju e keni planifikuar. Shumë faleminderit. Thank you again. Thanks. Miq të dashur, këtu përfundojmë bisedën me Mysafir të ftuar, ndërsa programin e mëngjesit e vazhdojmë me muzikë me një bashkëpunim nga Flori dhe 2x2.